i kemi në shtime, ndërkaq një në Kaçanek. E kemi edhe një lidhje të tjetër të fundit të kësaj pjese, do të lidhemi me Valdrindosin, i cili na lajmërohet nga Peja Burr. Mirëmëngjes Valdrin. Mirëmëngjes Gonxhe, kam një vërejtje për ju. Pse më keni lënë në fund? A kemi hub në basketbol për çata apo çu? Ëmbëlsira për fund, a pranon si të tillë, si kompliment? Apo këto po, sa më thosh. Mirë po, pse s'ke dal jashtë? Pse mbrana? Sot jam paraqit nga studio ime, nëse mund të them, këtu studio ime është pjesë ambiente dhe së studio në komitet tërkull, po me qenë se poshtë që nuk ka ndodhur diçka e jashtëzakonshme gjatë 24 orëve të fundit, vendosa që një raport, një rezume, siç po thojnë tash, për me paraqit para juve se si ka kalu vikendi përsa i përket motit, përsa i përket aksidenteve trafikut, fatmirësisht Peja ka pasur domethënë një vikend të qetë. Përkundër paralajmërimeve të Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, kemi kështu lehtë që thojmë na këtu mbej, edhe duket se jemi ku në kuadër të atij domeni që Instituti Hidrometeorologjik ka paralajmëru që në ato vende ku ka pas stacira gjatë verës, ka potencial më të vogël për vërshime, kështu që Peja domethënë kësaj rrade ka shtu prej vërshime dhe për mbytjeve, për dallime më herët ku ka pas edhe viktima, ndërsa si rezultat i motit ka ndodhur edhe së paku dy aksidente trafiku në të cilën janë përfshir 4 vetura, por jo në PEI, në rrëtinën e PEI-s. Njëri ka ndodhur në drejtim të komunës së Istogut, pra në fshatin Dubo, dhe një tjetër në Lëbush dje të Deçanit. Mirë, po fatmirësisht përveç që dëmë materiale, po atë lënduar letë dhe jo të rëndë. Pra fatmirësisht s'ka pas lëndime të shumta, vetëm lëndime të lehta, ani pse ka qenë një vikend i kopshëm sepse katër persona, katër të rinj të vendit kanë humbur jetën si pasojë e aksidenteve, njëri pra nga energjia elektrike, ai cili është goditur pra nga rryma dhe tre të tjerë në një aksident. Mirë, po zhvillime të tjera kemi në qytetin e Pejës. Vërshime nuk patëm, fatmirësisht. Po nuk patë vërshime, po mund tëmë që ka pas një, mund tëmi një vërshim sportiv. Ajde, shka ka ndodhë në sport? Gjatë fundjave se kemi pas, do më thonë, edhe një humbje në sportin e basketbolit, ku si pasoj e zhvillimeve që ka ndodhur në ndeshje me yllin në kuadër të javës së katërt, ka pasuar edhe thashëthëmet se trajneri i PEI-s izraeliti Rami Hadar do të tërhiqet, pas asaj se çka ka ndodhur, domethënë, është përjashtuar me pas dy teknikeve në ndeshjen e pas ndeshjes të basketbolit me yllin, dhe jam përhapur thashëthëmet se Rami Hadar vetëm se ka paraqitur dorëheqje në klubin e basketbollit Peja, mirë po, përse i përket klubit ende nuk kemi arritur të marrim konfirmim nëse ai ka paraqitur dorëheqjen siç po thuhet nga burimet e brendshme brenda klubit, apo edhe nëse po, a do të pranojnë atë dorëheqje, për arsye se siç e dim, në gusht të këtij viti ka vazhduar, domethënë, është nënshkruar kontrata me izraelitin Rami Hadar, pasi që më herët e kam parë si të suksesshëm, ndërsa tash ka filluar një farë lloj plasaritje raportesh pas zhvillimeve të fundit. Po, si komentohet nga qytetarët atje, sepse ne e dim që ju e doni shumë basketbolin, e përkrani shumë Pejën, si po komentohet atje? Është çudi kur për dallime më herët edhe së fundmi, do më thonë, Rami Hadar nuk po pëlqehet nga tifozët, ka pasur shumë vërejtje dhe ka pasur shumë kritika ndaj tij në raport me rezultatet e fundit, e sidomos në ndeshjen me yllin ku Peja pësoj për një pikë në palestrën Karagoqi, dhe kemi po një vrull kritikash në drejtim të trajnerit, dhe ai duket se, po faktikisht, ende nuk kemi marrë konfirmimin e klubit, por duket se ai vetëm se ka paraqitur dorëheqjen. Mirë po, asgjë të konfirmuar deri më tani, mirë po, për këtë punë është duke u folur shumë në qytetin PEI-s. Mirë, besoj që do të raportojmë nëse keni ndonjë informacion edhe gjatë ditëve të tjera, ju presim këto me na i dhën lajmet edhe nga fusha e sportit, më konkretisht nga basketbolli për Pejën. Valdrin, faleminderit shumë. Paq një ditë të mirë. Faleminderit, gjithashtu dhe juve një javë të mbarë. Pra, patëm informacione edhe për basketbollin. Shpan, sa është i rëndësishëm këtë trajner për Pejën? Shumë i rëndësishëm për Kosovën, se është dhe trajner i Kosovës, Rami Hadar, po për ndryshe këtu pak nasion për shkak të jo vetëm kësaj humbje, po nga 3 ndeshje që i ka zhvillu me Peja, i ka 2 disfata, vetëm një fitore. E për ndryshe Rami Hadar, sa i përket thashëthëme që tha kolegu nga Peja, që
po spekulohet se ka ofruar dorëheqjen është për shkak të paknaësisë që i ka me gjyqësorët e basketbollit të Kosovës, zakonisht trajnerët masi e hupin mi lëvdu nuk i lëvdojnë, kështu që është normale më kënd paknaqshëm, por të shoh, po shpresojmë që nuk largohet nga basketbolli i Kosovës, është trajner shumë i mirë, edhe i ka sjell sukses edhe PES, po normalisht është e rëndësishëm për kombëtarën e Kosovës tash të shohim brenda javës edhe më në më buzërtarizim nëse veç janë të vërteta ato thashë thëmë për largim. Ndoshta dhe kam si që të jenë thjesht tash e thëmë, po, ndodh, zakonisht tek ekipet e mëdha ndodh, PES është ekipi i madh, kështu që ndodh edhe pak natësit, tash për tifozët normalisht